Të mirë. Edhe vetingu e ka lidhur shkarkimin, do të thonë, jo shkarkimin me vendimin, por ishte në interesin e komisionit vetingu dhe shqyrtimi i kësaj çështje pretendimi i opozitës. Por që s'besoj se ishte në interesin e të dyja palëve në atë sallë për të shkuar deri në analizë të çështjes dhe exactly. anashkaluar. Jo, është nga ato rastet flagrante, e kupton që mund të gjykohet edhe pjesa e shtyllës së pasurisë që ka gjykuar vetingu, por edhe pjesa profesionale e cila ka pas goxha probleme. Në të dyja shtyllat janë gjetur shkelje goxha të mëdha gjyqtares Muço, Muçaj me disa mbiemra sepse edhe nga vetingu është konstatuar që ka pasur disa parregullsi në shkrimin e kontratash dhe vendimesh për shkak të përdorimit të disa mbiemrave në mënyrë e kupton për një jurist e për një gjyqtare nuk do t'i lejonte vetes një gabim të tillë, pavarësisht se nuk ishte shkarkimi. Tek pjesa e pasurisë problemi ishte diku tek diku tek 100 milion lekë, jo e vogël, të cilat para kesh, domethënë para në gjendje që nuk justifikoheshin, por ishte edhe likuiditet, por ishte edhe pjesa e një apartamenti. Po. I cili gjithashtu kishte një parregullsi në justifikimin e tij, në mënyrën e marrjes në vlerë më të ulët, ndërkohë që është vlerësuar diku te 85 milion lekë, blerja ishte bërë me 50 milion lekë te një kompani e cila po prap dyshohej në marrëdhënie me gjyqtarin. Pra, ishte problemi i parë, ishte problemi i pasurisë. Probleme në të gjitha verifikimet që i bëri komisioni i vetingut, kishte probleme, qoftë në shpenzimet arritën deri te shpenzimet e djalit për studimet jashtë vendit, qoftë tek paga e bashkëshortes, qoftë tek edhe pagesat gjyqtares. Por ajo që unë shikoja në këtë rast është pikpyetje të shingatorë rastet ku gjyqtareve ju janë ngritur pikpyetje për anën profesionale.